E lajmë përsëri, ta themi kështu negativ, diçka me zjarre. Po, Ari, fatkeqësisht si pasoj e motit të vështirë, motit të rënduar nga tërheqërat e Borës, por edhe era që ka fryrë dhe si që është bërë tashmë e zakonshme, problemet e rrjetit të stërvjetruar elektrik kanë ndikuar që në shumë zonat e Prizrenit të ndizen apo të digjen dhe të marrin flak shumë shtylla elektrike, ku përpasoj edhe banorët po thonë se janë të merruar, sidomos pas që këto zjarre kanë shpërthyer në orët e vona të mbrëmjes dhe ata janë panikosur dhe e kanë këtë shqetësim qysh nga moti, ndërsa edhe në disa pjesë tjera, sidomos edhe në fshatin Hoçi e qytetit, atje për një ditë të vetme janë djegur hiç më pak se 5 shtylla elektrike, paremendoni. E këtu afër vetes kam zonën Valtita Shukriu, e cila jeton në rrugën Xherdet Doda, në afërsitë e lidhjes shqiptare të Prizrenit, në zonë historike, e cila do të na rrëfejë çfarë ka ndodhur mbrëmjen e së shtunës së 5 prillit, kur ka shpërthyer në flak një shtyllë elektrike këtu prapa nesh. Zonja Valtita, faleminderit që pranuat që t'jeni pjesë e emisionit në Arrin. Faleminderit, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Çfarë ka ndodhur? Po, çfarë ka ndodhur? Po, në mbrëmjen e 5 prillit e shtunën, diku rreth orës 19:20 kanë filluar shkëndijat elektrike në këtë rrjetin këtu të lidhur me shtylla, përmes shtyllave dhe i cili është tejet i ngarkuar, e shihni mbrapa që kemi atë shumë lidhje elektrike dhe zakonisht është me vite ky sistem këtu, kjo infrastrukturë e cila nuk ka asnjë investim prej më shumë se 50 viteve. Shkaku i kësaj ngarkese, shkëndijat kanë filluar dhe ka filluar një ndezje, një flak mjaft e madhe tek kjo shtylla prapa. Dhe nga kjo ka filluar një panik, një ankth mes banorëve të lagjës, ku e dim që lagja në vete përmban edhe ka infrastrukturë arkitektonike të shtëpiave të vjetra, të cilat janë në mbrojtje të ligjit dhe duke e ditë ndërtimin e tynve që janë pjesa më e madhe strukturuar nga materiali i drurit, ka qenë shumë e frikshme se në çdo moment kemi menduar që mundët mi kap flaka këtu të shtëpi edhe me pas pasoja me fatalitet. Mirë po në anën tjetër ka qenë edhe një jo përgjithshmëri e institucioneve kompetenteve, fatmirësisht që kemi pas thirrjen e parë që është bë drejt zjarrfiksave, kanë qenë atë natë të pranishëm, pasi që është ndaluar nga zjarrfiksat flaka, është përmbyll dhe në atë mbrëmje lagja ka qëndruar pa rry deri të nesërmën në mëngjes. Të nesërmën në mëngjes është ftu Keci dhe kanë ardhur punëtorët e Kecit për me rikyq, me kthy rrymën përsëri në lagje. Gjatë punimeve ka filluar prap shkëndija dhe ka kaluar do të thotë flaka në shtyllën tjetër dhe në anën tjetër është sulmuar edhe me flak një pjesë e shkaktimit do të thotë në një shtëpi në këtë lagje e cila ka pësu dëme në fasadën e saj. Është dashur më njëherë të veprohet do të thotë me thyrje të mureve për ta ndaluar do të thotë flakën e cila është shkaktuar. Sa ju ka shqetësuar kjo dhe sa ju mban në panik gjatë gjithë kësaj kohe kjo infrastrukturë e stërvjetruar e shtyllave? Atë natë ka qenë një ankth edhe secili prej neve kemi qenë të rrezikuar dhe jemi ndjerë me frikë që çdo sekondë do të mundet të dalë jashtë kontrollit situata. Po, struktura e lagjës është ashtu e ndërtuar dhe tu e ditë që i përkasim zonës historike, o dashur të pas një vëmendje shumë të madhe, e sidomos Keci që ka obligim patjetër mi u përmbajt marrëveshjes së investimit dhe marrëveshjes e cila i obligon për me ndru do të thotë rrjetin elektrik i cili është në tejet i vjetruar. Kjo mospërgjegjësi e Kecit duhet të adresohet dhe
pa tjetër nuk duhet të pritet nga ana e qytetarëve, po unë e ftoj publikisht institucionin e prokurorisë që le të mirën me këto raste edhe le të shikojnë se kjo është një rrezik i shkaktuar i përgjithshëm edhe banorët janë në çdo moment të rrezikuar. Për momentin ne nuk kemi asnjë person përgjegjës që ka ardhur nga Keci me me hulumtu edhe me shiku situatën se si është gjendja në këtë lagje, duke i ditë që shtylla mbrapa është në rrezik për të ra, do të thotë ajo në çdo moment mundet me shkaktu një aksident fatal, edhe secili banor që kalojmë, edhe secili qytetar që shfrytëzon këtë rrugë, sepse është një rrugë lidhëse e qytetit, sidomos edhe veturat ka me qenë rrezik, domethënë për me pësu një aksident. E mbi të gjitha, do të thotë edhe secila jetë për momentin këtu që jemi edhe që banojmë jemi të rrezikuar. Kjo mos përgjithësi nuk e di mu edhe ku me adresu, përderisa jeta jonë çdo moment mundet me pas një shkaktim të rrezikut. Ari, në rast se keni ndonjë pyetje personale? Po, jo, nu i dha të gjitha informatat, sa të zonja qaraj që kjo